përshëndes të nderuar shikues nga studio e lajmeve në Blu Televizion. Vlora nuk është vetëm destinacion për turistët që kërkojnë hotele luksoze, resorte dhe shërbime elitare. Qyteti dhe zonat përreth tij po tërheqin gjithnjë më shumë vizitorë që udhëtojnë me buxhet të kufizuar, por që dëshirojnë të njohin vende të reja, të eksplorojnë natyrën dhe të përjetojnë aventura të veçanta. Vlora nuk është vetëm destinacion për turistët që kërkojnë hotele luksoze, resorte dhe shërbime elitare. Qyteti dhe zonat përreth po tërheqin gjithnjë më shumë vizitorë që udhëtojnë me buxhet të kufizuar, por që dëshirojnë të njohin vende të reja, të eksplorojnë natyrën dhe të përjetojnë aventura të veçanta. Të rinj, studentë, grupe miqsh dhe familje zgjedhin të udhëtojnë me automjete personale, furgon apo çadra kampingu duke shmangur shpenzimet e larta. Për ta rëndësi nuk ka luksi, por liria për të lëvizur, për të zbuluar plazhe të ndryshme dhe për të kaluar më shumë kohë në natyrë. Është hera e parë që unë vi në Shqipëri. Quhem Elisabet dhe vi nga Vjena. Kam ardhur në Shqipëri së bashku me një grup shokësh. Jemi gjithsej 19 persona. Dhe do të qëndrojmë vetëm këtu në Vlorë për rreth 2 javë. Vendi dhe natyra po na pëlqen shumë. Jemi duke shijuar qëndrimin dhe natyrën e bukur të kësaj zone. Quhem Dharma dhe vi nga veriu i Italisë. Kemi mbërritur vetëm këtë mëngjes, por deri tani përshtypjet janë shumë të mira. Unë vi për herë të parë dhe e vizitoj Shqipërinë dhe jam pikërisht këtu, në Vlorë. Nëse do t'ua rekomandoj Shqipërinë dhe miqve të mi, patjetër. Është një vend shumë i qetë dhe relaksues, ndaj patjetër do t'ua rekomandoja dhe miqve të mi. Si po ju duket Shqipëria? Më pëlqen shumë. Është një vend i bukur me njerëz të mirë dhe peisazhe të mrekullueshëm. Po e shijojmë shumë këtë udhëtim. Është hera ime e parë në Shqipëri. Jemi student. Unë do të filloj studimet për dizajn komunikimi në muajin shtator. Edhe për ju është hera e parë në Shqipëri? Po, kam ardhur së bashku me miqtë e mi, udhëtojmë me furgon dhe flem në çadra. Dëshironim të provonim një përvojë të re. Është hera e parë që udhëtoj në këtë mënyrë, vetëm me miqtë dhe jo me familjen. Më dukej diçka interesante dhe një mundësi e mirë për t'u bërë më i pavarur dhe për t'u zhvilluar personalisht. Çdo mëngjes zgjohemi dhe vendosim se ku do të shkojmë. Marrim furgonin dhe vazhdojmë udhëtimin. Programin e përcaktojmë nga dita në ditë. Kemi mbërritur në datën 23 korrik dhe do të largohemi në datën 1 gusht. Si po ju duket Shqipëria? Mendoj se Shqipëria është një vend shumë i mirë për të përjetuar eksperienca të ndryshme. Për të gjithë ne është vizita e parë në këtë vend dhe deri tani po na pëlqen shumë. Këtë vit i ndërpreva studimet universitare sepse nuk më pëlqente dega që kisha zgjedhur. Vendosa të punoj për rreth 6 muaj përpara se të nisja këtë udhëtim. Doja të fitoja përvojë, të udhëtoja dhe të njihja më mirë botën. Cili është mendimi juaj për Shqipërinë? Shqipëria është një vend shumë i bukur, njerëzit janë të sjellshëm dhe ushqimi është shumë i mirë. Deri tani, çdo gjë na ka pëlqyer. Unë studioj komunikim në universitet. Nuk është hera e parë që udhëtoj me miqtë, por është hera e parë që bëjmë një udhëtim të tillë me furgon dhe me çadra. Do të vizitojmë të gjithë Shqipërinë. Fillimisht udhëtuam në pjesën veriore të vendit, ndërsa tani po eksplorojmë jugun. Kam ardhur së bashku me të fejurën time. Shqipëria më duket shumë vend i bukur dhe i qetë. Është një destinacion relaksues dhe shumë i përshtatshëm edhe për familjet. Këtu ofrohen shumë shërbime dhe deri tani po ndihemi shumë mirë. Kemi vetëm 2 orë që kemi mbërritur. Tani po përgatisim një pjatë makarona në stilin italian. Në Itali studioj dhe punoj. Studioj për kinematografi. Synimi im është të bëhem regjisor ose të punoj në një fushë tjetër të industrisë së filmit. Ndërkohë punoj edhe si kamarier. Është vizita ime e parë që vi në Shqipëri. Dhe normalisht do ta vizitoj sërish. Montenegro e si torna pian pianino in Italia. Vlora ofron mundësi të shumta për këtë kategori turistësh. Plazhet publike, fshatrat bregdetare, shtigjet malore, parku kombëtar i Llogarasë, lagunat dhe zonat e mbrojtura krijojnë kushte për ecje, kamping, fotografi dhe eksplorim. Edhe ushqimi tradicional, tregjet lokale edhe bizneset familjare u japin vizitorëve mundësinë të shijojnë produktet e zonës me çmime të përballueshme. Turizmi me kosto të ulët sjell gjallëri, promovon natyrën dhe mbështet ekonominë lokale. Vlora dëshmon se një udhëtim i bukur nuk kërkon gjithmonë shumë para, por dëshirë për të eksploruar dhe për të krijuar përvoja të paharrueshme. Prej vitesh banorët e fshatit Nartë përballen me mungesën e ujit të pijshëm, një problem i mprehtë veçanërisht në muajt korrik dhe gusht, kur temperaturat arrijnë kulmin dhe fluksi i pushuesve në zonë rritet. Sipas banorëve, situata përkeqësohet për shkak të konsumit të lartë të ujit nga bizneset që ushtrojnë aktivitet në zonën turistike të Zvërnecit. Prej vitesh banorët e fshatit Nartë përballen me mungesën e ujit të pijshëm, një problem që bëhet edhe më i mprehtë gjatë muajve korrik dhe gusht, kur temperaturat arrijnë kulmin dhe fluksi i pushuesve në zonë rritet ndjeshëm. Banorët thonë se në ditët më të nxehta çezmat në shumë banesa mbeten thuajse të thata. Sipas tyre, situata përkeqësohet për shkak të konsumit të lartë të ujit nga bizneset që ushtrojnë aktivitetet në zonën turistike të Zvërnecit. Ata pretendojnë se një pjesë e konsiderueshme e ujit shkon për këto subjekte, ndërsa familjet në Nartë mbeten pa furnizimin e nevojshëm. Shumë prej tyre tregojnë se uji vjen vetëm për rreth gjysmë ore në ditë dhe kjo vetëm në disa lagje të fshatit. Për pjesën më të madhe të banorëve, furnizimi me ujë është pothuajse i pamundur duke krijuar vështirësi jo vetëm për nevojat bazë të familjes, por edhe për higjienën e përditshme apo ujitjen e kopshteve dhe perimeve. Po s'ka ujë ne. Na dërgojnë një herë në dy ditë, mbushim nga ça mbushim. Ditë ditë shumë ditë nuk na dërgojnë fare. Jo prish pompa, jo s'ka drita, jo. Gjen një pretekst. Nga maji, kur fillon? Nga maji, gjithë beharin, si do. Edhe problemi është uji. Pyete atje në, në Mapo këtu, që ishin ata, si thanë ata? Pa ujë. Le të zgjidhë shteti. Ne jemi ngritur edhe në greve të gjitha, po shteti Çfarë të themi, nuk themi gjë. Narta po, po digjet për ujë. Ka mbi 10 vjet. Sikur e marrin, o e marrin ato ndërmarrjet ose ata që kanë ngritur nëpër plazhe nëpër ato, ose atëherë nuk na furnizon drejt ajo bashkia me ujë. Për pirë blejmë. Ke shumë keq, do me thënë, ka, ka, shumë, ka, ka një ditë që nuk ka ujë një. Nuk e hapin çezmat pa pikë ujë. U thanë të gjithat. Ka ditë, po ka ditë do, do, nuk i llogaritëm ditë. Uji, uji ma vërje se pa problem është vetëm uji, asgjë tjetër. Kush po që një kam dy djem të Të dy djemtë janë kot janë, se me ujë nuk ka. E kjo është, kjo është problem për të gjithë, nuk është problem për ne vetëm. Se ne i kemi bërë kushtet që të kemi ujë, edhe ujë s'kemi. Këtu është problem, unë un jam Vangjeli nga Narta, kam, kam, kam paguar faturat dhe kam marrë dhe, dhe kam, kam dhe dokumentat për ankesa, që i kam marrë aty dhe do të jetë në gjyq. Vetë kompaninë. Ka vajti 5 muaj, 6 muaj pa ujë. Ai shiko që pse pse vim me këtu. Shiko atje që nuk ka fare. Asnjë gjë. Vajti kaq kohë. Po të ujë do të ujësjellësit. Po kam bërë që nuk më vin ujë. Unë lek paguaj dhe edhe ujë nuk vin. Po ça t'i them do kam kam faturat, kam dokumentat të gjitha aty, kam edhe ankesat që kam bërë atje te kompania. Jo, ku di unë, jo, shikoj, shikoj gjendja e tani që të vemi bashkë atje nuk ka ujë. Edhe banorë të Nartës që prej vitesh jetojnë dhe punojnë në Greqi, por që kthehen gjatë verës në vendlindje, shprehen se kjo është një problematikë e përsëritur çdo sezon. Ata thonë se prej shumë vitesh dëgjojnë premtime për zgjidhjen e situatës, por realiteti mbetet i njëjtë. Sipas tyre, tashmë është koha për një zgjidhje përfundimtare që t'i japë fund mungesës së ujit të pijshëm. Neve kemi problem të madh edhe për ujin e pijshëm. Neve vjen një orë në mëngjes gjysmën e fshatit, gjysmën e fshatit nuk merr ujë. Si do bëhet kjo arë nuk dihet. Neve kemi patur nga Novosella, merrshim 24 orë, kemi çuar dhe lart. Për të vaditur nga Novosella. Tashti nuk kemi ujë fare, vijnë djemtë këtu nuk din të lajnë fare. Prandaj nuk vijnë të gjithë. Greku na i bëri që të gjitha po. dhe neve tani vetë s'kemi ujë fare. Si ja bëjmë asnjë gjë, ja, u kalbën rrobat në lavatriçe kanë 3-4 ditë. Si u t'ja bëj, kanë dalë gjithë myk. Gjëna nga Zoti është. Këtu kam mbaruar, Narta është vendi më i mirë në Shqipëri. Janë njerëzit më të mirë, më të mrekullueshëm, më punëtor. Nuk ka vend më të mirë si Narta. Po është gjynah, mos e vësh dorë për Nartën. Po ja, një pjesë e vogël është. Tani kur që të gjithë, pse të ikin? Pse të ikin, ka ngel vetëm pleq këtu, është gjynah. Na vjen për të qarë, unë kam qenë kaq vite ande, kam ardhur jam kthyer këtu, se kam burrin paralizuar. Me bidona. Për të larë nga pusi, Ku ka, kush ka pus, kush s'ka, vemi në ujë të ftohtë aty të marrim. Është problem i madh shumë, shumë problem. Ku? Ja, erdha, s'kam bërë asnjë punë. Nga Narta jam, ja, kam shpinë këtu. Erdhëm çikë për verë, pres të vijnë dhe fëmijët. Ça do vinë? Do vinë dhe do ikim prapë, ça do bëjmë? Po pa ujë, pa ujë, fare, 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 s'ka ujë, s'ka ujë. Ne me kohën e Hoxhës e kishëm dhe pa jeka, Edhe derdhesh në kanaje, tani bota janë miliona, dhe s'gjeje, është turp të thuash s'ka ujë, turp. Punuam, bëmë një dy këshu, të jetojmë dhe neve si njerëz, kot, kot që vim, kot që vim. Mungesa e ujit të pijshëm mbetet një nga shqetësimet kryesore të banorëve të Nartës dhe Zvërnecit, veçanërisht gjatë sezonit turistik. Në një zonë që çdo verë pret mijëra vizitorë, banorët kërkojnë që furnizimi me ujë të mos jetë më një problem i përvitshëm, por të garantohet në mënyrë të qëndrueshme për të gjithë. Një tjetër parkim publik në qytetin e Vlorës po kthehet tashmë me pagesë. Prej 1 gushtit, parkimi pranë Pallatit të Sportit Flamurtari do të jetë me pagesë. Bashkia e Vlorës ka vendosur në hyrje të parkimit tabelën, e cila sinjalizon se parkimi shumë shpejt do të ofrohet kundrejt pagesës. Një tjetër parkim publik në qytetin e Vlorës po kthehet tashmë me pagesë. Bëhet fjalë për parkimin tek Pallati i Sportit Flamurtari, i cili prej fillimit të muajit gusht do të jetë me pagesë. Të gjithë drejtuesit e mjeteve që do të parkojnë aty në gusht, por edhe në vazhdim, do të duhet të paguajnë tarifat, të ndara sipas orëve të qëndrimit. Bashkia e Vlorës ka vendosur në hyrje të parkimit tabelën, e cila sinjalizon se parkimi, shumë shpejt do të ofrohet kundrejt pagesës. Parkimi publik në sheshin përpara Pallatit të Sportit Flamurtari do të kthehet tashmë me pagesë. Bashkia e Vlorës ka vendosur në hyrje të tij tabelën e cila sinjalizon se parkimi publik do të jetë me pagesë. Kjo është një kosto tjetër e cila rëndon sigurisht xhepat e qytetarëve të Vlorës, drejtuesve të automjeteve në një kohë kur qyteti i Vlorës ka një problem madhor dhe ai është mungesa e parkimit. Gjithashtu, në të janë vijëzuar edhe vendet e parkimit me ngjyrë blu që tregojnë se kemi të bëjmë me një parkim publik me pagesë. Parkimet që do të jenë në pjesën anësore të Pallatit të Sportit si edhe përpara stadiumit Flamurtari janë me ngjyrë të verdhë. Janë të vetmet parkime falas, por që do të jenë në shërbim vetëm të institucioneve. Shumë shpejt, në të do të vendoset në dispozicion një punonjës i cili do të mbledhë edhe tarifat e pagesës. Qëllimi është që brenda pak muajve pagesa të kryhet me SMS, praktikë kjo e cila është kryer më parë në kryeqytet. Tarifat për parkimin për një orë do të jenë 50 lekë dhe më pas këto tarifa do të shtohen, duke arritur deri në 500 lekë të reja për të gjithë ata, të cilët parkojnë nga 12 deri në 24 orë. Indeksimi i pronave ka dhënë menjëherë efekt në tregun imobilar. Sipas Ndriçim Meminaj, agjent imobilar, shumë prej qytetarëve të Vlorës kanë përfunduar rivlerësimin e pronës së tyre. Kjo gjë ka bërë që shumë prona të papërdorshme më para të bëhen pjesë e tregut imobilar. Indeksimi i pronave ka dhënë menjëherë efekt në tregun imobiliar. Ndriçim Mehminaj, agjent imobiliar, thotë se shumë prej qytetarëve të Vlorës kanë përfunduar rivlerësimin e pronës së tyre. Sipas Mehminajt, kjo gjë ka bërë që shumë prona të papërdorshme më përpara të bëhen pjesë e tregut imobiliar. Mehminaj sqaron se më shumë prona të reja që bëhen pjesë e tregut imobiliar u kanë dhënë mundësi blerësve vendas dhe të huaj të kenë mundësi zgjedhjeje. Këto prona në treg, sipas tij, kanë dalë me një çmim të njëjtë sa apartamentet e reja. Në shumë raste, sipas tij, edhe me çmim më të lartë, duke ndikuar edhe në rritjen e çmimit të pronave në qytet. Po, unë do të thoja që po ta krahasoj me vitet e kaluara, flasim jo jo më larg, po me 2025-ën kemi më tepër prona që janë prona të vjetra që janë. me certifikatë dhe po janë rivlerësuar dhe kanë dalë në në treg për shitje. Kjo ka ndikuar, mendoj se ka dhënë ndikimin e saj rivlerësimi për nxjerrjen në treg të pronave të reja. Po apartamente, shtëpi private, pak janë njësi biznesi, por që më tepër janë apartamente dhe shtëpitë private. Apartamentet kanë peshën kryesore të të pronave që janë rivlerësuar. Si çdo pronar apartamenti normal mundohet të përfitojë më tepër, kështu që kjo po sjell që janë me çmime të larta, me çmime të konsiderueshme, nuk janë me çmime nën treg, që mund mund të themi mund ta quajmë me standardin e ndërtimeve të reja. Janë aty aty me me çmimet e ndërtimeve të reja dhe edhe pronat e, e vjetra me certifikatë. Atëherë, për numrin e pronave patjetër që kjo ndikon edhe për normalisht edhe për t'i shtuar më tepër produkte, për t'i ofruar më tepër produkt klientëve që ne kemi në zyrë. Patjetër që kjo është një ndikim pozitiv. Atëherë, pronat që janë rivlerësuar normalisht janë në zonat më brenda qytetit, një pjesë mund të themi që zona e Lungomares, Plazhi i Vjetër, zona e Skelës, Bulevardi, Transballkanikja, këto janë zonat që ne merremi pak a, pak a shumë më tepër me pjesën e shitjeve, me pronat që janë të certifikuara, pastaj zonat që janë në ndërtim e sipër siç është Radhima, normalisht rivlerësimi nuk është se ndikon shumë pasi janë prona të reja dhe dihet që janë blerë së fundmi edhe janë me çmimin e tregut dhe nuk ka nevojë për rivlerësim. Shiko, unë mendoj se do ketë edhe ka, për arsye sepse sapo janë kthyer emigrantët që bëjnë pushime, normalisht dhe muaji gushti do sjellë më tepër emigrantë edhe normalisht ata do t'i nxjerrin pronat që kanë për shitje, do t'i nxjerrin në treg. Pronat të cilat janë rivlerësuar, sipas të dhënave nga agjentët imobiliarë, janë kryesisht në brendësi të qytetit, si dhe në vijën e dytë dhe të tretë në bregdet. Më pak prona të rivlerësuara ka pjesa e Radhimës dhe Orikumit, që është momentalisht një kantier ndërtimi, si dhe godinat e banimit që janë ndërtuar aty vitet e fundit. Në Vlorë vitet e fundit duket se ka ndryshuar mënyra e trajtimit të kafshëve, sipas animalistit Safet Rakipaj, vlonjatët i duan dhe përkujdesen, jo vetëm për kafshët e shtëpisë, por edhe ato endacak, ndërsa numri i personave animalistë rritet nga viti në vit. Safet Rakipaj, animalist, tregon se vlonjatët i duan dhe përkujdesen, jo vetëm për kafshët e shtëpisë, por dhe për ato endacak. Rakipaj konfirmon faktin se numri i personave animalistë rritet nga viti në vit. Kjo për shkak se shumë persona e kanë kuptuar vlerën e një kafshe shtëpiake. Sipas Rakipajt, një kafshë në shtëpi është miku më i mirë, teksa sjell më shumë lumturi, gëzim dhe qetësi shpirtërore tek ata që kujdesen për to. Në vitet e fundit ka ndryshuar normalisht kjo dashuria ndaj kafshës sa vjen e po rritet. Në qoftë se në fillim ishin të paktë personat që i donin kafshët që kujdeseshin për ta, sidomos për kafshët e rrugës, tani sa po vjen e po rritet. Njerëzit janë ndërgjegjësuar më tepër dhe kanë kuptuar se dashuria ndaj kafshëve është një ndër virtytet më të mëdha që ka njerëzimi dhe po rritet. Po çfarë fiton një njeri duke patur dashuri ndaj kafshës apo dhe duke mbajtur një kafshë shtëpiake? Përfitimi është një përfitim emocional që jo çdokush e përjeton, por është e sigurt që të gjithë ata që kanë një kafshë në shtëpi, apo që kujdesen për një kafshë në rrugë, apo të dhe një kafshë të afërm të tyre, e ndjejnë këtë ndjesi dhe janë më të lumtur. A ka shumë veta që kanë kafshë shtëpiake në shtëpi dhe që kujdesen siç duhen për to të fundit? Pjesa më e madhe që kanë kafshë shtëpiake kujdesen siç duhen për ta. Është numri i lartë i qytetarëve që ka kafshë në shtëpi? Numri i qytetarëve që ka kafshë sa po vjen e po rritet. Animalisti Safet Rakipaj tregon se përkujdesja për kafshët e shtëpisë dhe ata endacak sigurisht që ka kosto. Shumë prej qytetarëve të Vlorës, por dhe të huaj, shpenzojnë për kafshët e shtëpisë, por dhe ata endacak. Ata sipas Rakipajt blejnë duke filluar nga ushqimet tek vendet e qëndrimit, por dhe për argëtimin e tyre. Sipas animalistit, shumë persona blejnë kafshët shtëpiake ku ndër më të preferuara janë macet. Ndoshta si një trend, ndoshta si duke parë të tjerët se sa rehat ndihen me kafshët e tyre, por që është një numër që sa vjen e po rritet. Ndërkohë, a shpenzojnë vlonjatët për kafshët, kafshët shtëpiake kryesisht? Po, pjesa më e madhe e vlonjatëve shpenzojnë për kafshët shtëpiake, por shpenzojnë dhe për kafshët e rrugës. Ka dhe shumë vullnetarë që marrin produkte ndër më të mira për kafshët e rrugës. Pjesa më e madhe janë të huaj, por dhe shqiptarët po. Çfarë blejnë kryesisht? Le të themi cilat janë ato produktet më të tërhequra? Produktet bazë janë ushqimet, snack-ët, higjiena sanitare, por që ndërsa për kafshët e rrugës është antiparazitar dhe ushqime. Për t'i mbrojtur. Kafshët po blihen. Blihen, por jo në një numër shumë të madh. Më të preferuarat? Më të preferuarat macet, pasi janë më të thjeshta për t'u mbajtur. Ka ndryshuar realiteti dhe i turistëve vitet e fundit që të vijnë në Vlorë dhe të kujdesen për kafshët, je pe re ke pak në fjalën tënde? Normal që po. Të huajt kanë qenë shtysa kryesore që kanë filluar dhe janë kujdesur për kafshët e rrugës, për kafshët e braktisura. Dhe ata domethënë kanë qenë gjithmonë më përpara sesa sesa ne me dashurinë ndaj kafshëve dhe e dinë atë ndjesë. Ke një mesazh për gjithë ata të cilët le të themi janë skeptikë pse duhet të mbajnë një kafshë shtëpiake në banesë? Normal që po. Një kafshë shtëpiake në banesë, përveç studimeve që janë bërë që të rrit lumturinë e çdo personi që e ka një të tillë, janë është dhe një mik shumë i mirë për të moshuarit kur janë vetëm, për fëmijët e vegjël për të socializuar, po dhe për njerëzit që e kanë një familje që e kanë të plotësuar, një kafshë shtëpiake është një person më tepër. A e këshilloni? Patjetër që po. Jo vetëm qytetarët e Vlorës, por dhe shumë të huaj që jetojnë në qytet mbajnë në shtëpi një kafshë endacake. Shumë prej turistëve që vizitojnë Vlorën kujdesen për kafshët endacake, duke i hedhur ushqim sa herë i hasin në rrugë apo duke i strehuar ato. Protestat, kriminaliteti dhe ndikimi i korrupsionit janë ndër shqetësimet kryesore të evidentuara nga raporti i sigurisë së Departamentit Amerikan të Shtetit për Shqipërinë. Dokumenti e përshkruan vendin tonë si një destinacion me rrezik të menaxhueshëm, por nënvizon disa fusha ku kërkohet vëmendje më e madhe nga autoritetet. Protestat, kriminaliteti dhe ndikimi i korrupsionit janë ndër shqetësimet kryesore të evidentuara nga raporti i sigurisë së Departamentit Amerikan të Shtetit për Shqipërinë. Dokumenti e përshkruan vendin tonë si një destinacion me rrezik të menaxhueshëm, por nënvizon disa fusha ku kërkohet vëmendje më e madhe nga autoritetet. Raporti vë në dukje protestat e fundit në Tiranë. Në vitin 2026, protesta të mëdha kishin në shënjestër një projekt turistik luksoz në ishullin e Sazanit. Tubimet filluan si demonstrata lokale mjedisore, po kur policia i shpërndau këto tubime mijëra shqiptarë dolën në rrugë në qytetet kryesore. Protestat u rritën duke përfshirë thirrje kundër korrupsionit qeveritar dhe disa prej tyre u bënë të dhunshme, thuhet në raport. Po ashtu dhe korrupsioni vijon të shihet si një pengesë për funksionimin institucional dhe klimën e biznesit. Korrupsioni dhe pengesat në ndarjen e informacionit midis agjencive qeveritare, koordinimin e pamjaftueshëm brenda agjencive dhe një sistem gjyqësor ende në zhvillim e sipër, vazhdojnë të pengojnë përpjekjet e zbatimit të ligjit në Shqipëri, thuhet në raport. Sa i takon zgjedhjeve të fundit, raporti vlerëson se kanë shënuar përmirësim krahasuar me të kaluarat, megjithatë vazhdojnë të ekzistojnë problematika që lidhen me financimin e fushatave dhe tensionet politike. Ciklet e fundit zgjedhore kanë rezultuar në një proces më të balancuar dhe të drejtë, por u vu në dukje në mënyrë specifike se procesi zgjedhor u karakterizua nga keqpërdorimi i burimeve publike nga partia në pushtet, përdorimi i gjuhës përçarëse nga dy partitë kryesore politike, mungesa e transparencës në financimin e fushatave dhe mbulimi i pabalancuar mediatik i partive më të vogla. Në përfundim, raporti nuk e klasifikon Shqipërinë si një vend me rrezik të lartë, por nënvizon nevojën për kujdes ndaj protestave, kriminalitetit dhe sfidave që lidhen me sundimin e ligjit. Gjatë një operacioni kontrolli të mjeteve lundruese turistike në hapësirën detare nga Qeparoi në Katajeto, Policia Kufitare e Sarandës ka ndëshkuar me gjoba administrative për paligjshmëri shumë posedues të këtyre mjeteve lundruese. Në vijimësi të punës së përditshme gjatë sezonit turistik, Policia Kufitare e Sarandës organizoi ditën e martë dhe është në vazhdim të një plani operacional për kontrollin e paligjshmërisë tek mjetet lundruese, ku në qendër të operacionit është kontrolli i mjeteve lundruese turistike, jet ski dhe skafe, që përfshin hapësirën detare që nga Qeparoi deri në Kataeto. Gjatë kontrollit për paligjshmëri, deri tani janë vendosur 20 gjoba me shifra të ndryshme secila sipas shkeljeve të evidentuara, si për mosmbajtje dokumentacioni të mjetit në bord, mospajisje të udhëtarëve me jelek, mungesë të mjeteve të ndihmës së shpejtë. Në këtë operacion kontrolli marrin pjesë 7 mjete lundruese, jet ski dhe skafe të policisë, si dhe 32 forca policie shtesë përveç atyre të shërbimit normal. Në rajonin që nga Qeparoi deri në Kataeto, që kontrollohet nga Policia Kufitare Sarandë, numërohen të jenë efektivë në det, por edhe gjatë këtij sezoni rreth 350 mjete lundruese turistike. Teksa destinacionet më të famshme evropiane po përballen me rritje të çmimeve dhe mbipopullim turistësh, Shqipëria po konsolidohet si një alternativë ende e pazbuluar, ku vizitorët mund të përjetojnë bukuritë e kontinentit pa shpenzime të larta. Teksa destinacionet më të famshme evropiane po përballen me rritje të çmimeve dhe mbipopullim turistësh, Shqipëria po konsolidohet si një alternativë ende e pazbuluar, ku vizitorët mund të përjetojnë bukuritë e kontinentit pa shpenzime të larta. Nga ujërat bruz të Rivierës Shqiptare te majat e egra të Alpeve, vendi ofron një kombinim të rrallë mes peizazheve mesdhetare, trashëgimisë kulturore dhe mikpritjes tradicionale. Shqipëria konsiderohet gjithashtu një vend shumë i sigurt për turistët, shkruan revista e udhëtimeve Travel of Path, pasi ajo kryeson listën e vlerësimeve ndërkombëtare të sigurisë. Ku një element i rëndësishëm i kulturës shqiptare është koncepti i besës, që përfaqëson një zotim nderi dhe mikpritjeje. Për shumë shqiptarë, mbrojtja dhe respektimi i mysafirit konsiderohet një përgjegjësi e rëndësishme morale dhe kulturore. Për ata që kërkojnë një aventurë autentike evropiane me natyrë të paprekur dhe kosto të përballueshme, Shqipëria ofron një nga alternativat më interesante të momentit. Bregdeti jugor shqiptar ofron pamje që rivalizojnë ishujt grekë, përfshirë Korfuzin që ndodhet shumë pranë, por edhe Santorinin. Ksamili dhe Himara janë ndër zonat më të rekomanduara për qëndrime buzë detit, shkruan Travel of Path. Një ndalesë për të gjithë ata që duan aventurën janë Alpet shqiptare, ku ecja mes shtigjeve të fshatrave Theth dhe Valbonë kalon përmes majave madhështore e gëlqerore, pyjeve të dendura dhe luginave spektakolare. Në Francë, zjarri i madh pranë Bordos është vendosur nën kontroll pas një jave operacionesh, por ende nuk është shuar plotësisht. Flakët kanë djegur rreth 42.000 hektarë pyje dhe kanë detyruar 220.000 banorë e turistë të largohen. Në Spanjë, zjarret në disa zona mbeten aktive, por situata është përmirësuar. Në Francë, zjarri i madh pranë Bordos është vendosur nën kontroll pas një jave operacionesh, por ende nuk është shuar plotësisht. Flakët kanë djegur rreth 42.000 hektarë pyje dhe kanë detyruar 220.000 banorë e turistë të largohen. Disa dhjetra mijëra njerëz janë lejuar të kthehen në shtëpi, por autoritetet paralajmërojnë se temperatura deri në 42 gradë dhe erërat e thata mund të riaktivizojnë zjarrin. Franca ka mobilizuar dhe ndihmën evropiane, ndërsa sipërfaqja e djegur gjatë vitit ka kaluar 116.000 hektarë. Në Spanjë zjarret në Avila, Madrid dhe Toledo mbeten aktive, por situata është përmirësuar dhe dhjetra mijëra banorë janë rikthyer në 15 bashki. Vatra kryesore ka djegur mbi 77.000 hektarë, ndërsa në të gjithë vendin sipërfaqja e prekur këtë vit ka kaluar 170.000 hektarë. Bilanci i sezonit në Spanjë ka arritur në të paktën 14 viktima, shumica nga zjarri shkatërrues në Almeria. Vala e re e të nxehtit pritet të mbajë rrezikun në nivele ekstreme. Të nderuar shikues, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë mirupafshim.